Çfarë kujtoni nga ato ditë të 4 muajve, pothuajse, që ju kaluat në qelitë e Burgut? Përveç kurrizit me vija nga mxhikët, nga Po, të rraurat nga dhuna, që ju keni përjetuar atje nga dhuna? njerëzore të tyre, po. Dhe thoshte, Roland Qafoku, gazetar, homologu juaj, më tha në plazh në verë para ca vitesh, në Lalës, e të kohë rëtsisht. Takoj një nga ta të specialet edhe më tha që ne rrifnë, më tha dhe ajë nuk bëndë zë. Edhe Roland i tha, u të merohet, i tha, lërë këtë mua betë, më zvazhdo më me fjallë, edhe u të rëndita, tha. Do më thënë, nuk ngopeshin, doni që unë si duke të thosha mjaftë më, atë nuk e bëra kur. Unë e kujtoja 4 muaj si 20 ditë jetë, të izoluar, në presion, në terror psikologjik, dhe pa të situatën e nishanit, që mas e ma pyët më vonë, dhe pas e pyët e skarën si. Dhe kur erdhët, për hirës të vërtetës, unë pyëta në grim, për të konfirmuar, kush ishte ai nishan? Berberi, ne e tregoni pak historinë. Kam një nishan këtu të që jam i kujdesme, dhe në atë kohë nuk ishte asë makina roje t'i vajzë, ishin i përdhën dhe dajti, dhe ato ishin shumë të shtrëmëra dhe të coptoj fityra, nuk është i sot që janë. Për vetë e tyra atje i blinë në Paris, kurse ne, populli, ishin ato dhe ishte të dopt, ishim kocë kelkur t'i qitë. Nuk e fëdhën nga unë i parli, kam qenë super elegant, elegant nga hali, jo se me ato racionet që na jepni, t'i qelbrat të tyre. Edhe a i berberi ishte tip kafshe dhe kishte vlajnë aty, në dekët brëndshme. E kishte drejtor të propagandës. Unë e mbajta në punë nga hoqa, hoqi vetëm më pas. Edhe i thash ki kujdes se ka më të nishani këtu. A i sigur e bëri qëllimisht. E në herën e parë si vërërën si. Sigur i gjaku këtu me një ashtu të qelë për fuqe, me atë të gjithë, me atë së bëjtja për i gjenë, me një copë gazetë zëri popullit të vjetruar dhe verë dhe vendose këtu kur priste. Erë dhe dytë, pasaj e shpërtheu dhe unë e bëra shumë të madhe, edhe nuk ma sëllën ma mua. Pasaj, kur unë mora pushtetin, pushtetin e famë shumë, ku erda. Në epokën e dytë, ku erda që i epokave. Ku erda që i po, të epokën e dytë që i drejtoja, e pasha të ty, thira të shefën e guadit, tash me largua të. Edhe mora të Albert Afani, këntarën e famë shumë të Elbasanit, që ishte patu dhe konsekuenca, nuk e linë në shkonde të këndon dhe jashtë.